welcome to Tima. Jemi në episodin e 11 të këndo këngën time. Në mbrëmjen e Ledina Çelës kemi dëgjuar 4 këngë. Jemi në mes të mbrëmjes, në mes të programit. Dhe për para se t'ju them çfarë do të ndjekim tani, dua t'ju them për të gjithë ju që sapo jeni sintonizuar sepse keni ndjekur politik, do me thënë që jeni arbik, që çfarë kemi bërë? Kemi kënduar, kemi kërcyer shumë, kemi. Kur themi kemi, Ledina ka kërcyer shumë, unë lëviza pak në karikatë. Drejt. Po, dhe jemi kthyer. Ne do të bëjmë sot kërcesh ti se ska. Ha ha jo. jemi kthyer në vite nostalgjie. Jo, nuk është çështje kornize, unë nuk di të kërcej dhe dua t'ja kursej njerëzve që na shohin në shtëpi ose këtyre që janë këtu në sallë. Atë të tmerr që do shohim me syrin që ose do kërceja unë. Absolutisht. Skandal, e kam parë vetë në pasqyrë. Vërtet? Kam parë këtë lebuçko. Më ke parë këtë lebuçko. Oh, bashkohu me listën e 3 milionë shqiptarëve. Po, është e vërtet. Unë dile në televizor kur isha i vogël. Është bukur kur atë gjë që e bën vërtet që ke lënë mbresa, por derisa ke lënë mbresë? Tani, përpiqemi. Të lutem. Po, më merr në intervistë, që nga bukur kështu kur të pyesin. Po, më pyet Ledina, çfarë mendoja unë për televizor? Atëherë, është një program. Tani do të vim në një moment në një këngë që ka një videoklip që unë e di që ka qenë shumë i vështirë për të realizuar. Flasim për të ndjerit të huaj. Me muzikën e Kaliopit, mos gaboj dhe tekstin e Timo Flokos. Dhe vërtet. Klipi ka qenë plan sekuencë, ka qenë one shot. One shot, po. Një skenë. One shot. Ka qenë që profesionalisht është shumë i vështirë. Mirë, ti që je. Mirë, unë jam regjisor, dakord, po. Po pra, e kupton. Ja po më vjen mirë që po e përmend. Se sigurisht, janë sa gjëra edhe që po më kujton, vërtet, ishte shumë vështirë. Si ta shpjeguar, si e konceptuar? Një one shot, me një fjalë, nga fillimi deri në fund, një filmim, nuk ishte e thjeshtë. Sepse skena është ndryshe, ja aty në skenë dhe ti do bësh, do japësh maksimumin për 3 minuta. Edhe ishte një eksperiencë shumë e bukur. Ishte shumë sfiduese. Shumë sfiduese, shumë. Dhe më dha një eksperiencë, një vetbesim më sakt. Se pamarsisht të duhet ta them. Pa tjetër, do thosh çfarë të duash. Me thënë drejtën vetbesimin, pamarsisht se publiku ma ka dhënë ato duart rokitjet, i ka dhënë pikët maksimale ke unë, po vetbesimin realisht artistët në përgjithësi e fitojnë jashtë. Kur ndeshen me spektator, jo me spektatorin, por me atë paktin e parë, kontaktin e parë me të huaj. Vërtet, vetbesimin unë e kam marrë kur kam qenë në Paris ose në Londër. Nuk e di, këtu gjithmonë. Mbase se ke qenë pak më shumë e përgëdhelur këtu? Edhe e përgëdhelur, edhe prindrit. Nëna ime, në fakt, pavarësisht se babain e kam pas artist, të kalojmë pak. Ka qenë këngëtar, tenor, në ansamblin e këngëve të vallëve në atë kohë, vetëm ajo ishte. Ai gjithmonë ka qenë, ai si duket nga ai e kam këtë. Liberal me gocën, me vajzën. Nëna ka qenë gjithmonë më si më thon, ishte jo dhe shumë e sigurt në atë që unë kisha. Edhe ndoshta kur ika jashtë isha vërtet që pata një vetbesim, krijova një vetbesim në vetvete. Ndjej të huaj erdhi mbas në vitin 2007. E kam kënduar këtë këngë, e kam dashur ta këndoj këtë këngë. Edhe mendoj që është nga këngët më të bukura të karrierës sime. Pse ke dashur ta këndosh këtë këngë? Po tani do gënjejmë nëse do themi ka dhe shumë këngë që jemi do të jemi të sinqertë. Artisti nganjëherë nga rrethanat, nga momenti se si vjen një këngë shumë e bukur. Duhet të ketë një lloj frymëzimi nga diçka jetësore. Edhe mendoj që erdhi shumë natyrshëm kënga të ndjej të huaj me tekst të Timo Flokos. Ato orë me Timo Flokon kanë qenë për mua si një roman. Edhe aje kuptoj vërtet se çfarë doja unë.
Ndoshta edhe me 3-4 fraza se çfarë kërkoja unë, edhe e hodhi me një letër. Me një herë. Me një herë, po. Pra është në ato momentet e ureka që nuk ke nevojë të prekësh më gjë me dorë, pastaj po kjo është. Kjo mbaroi. Shkojmë e regjistrojmë. Edhe muzika ishte e Kaliopit, një kompozitore shumë e njohur nga Maqedonia. Unë atëre bëja shumë lëvizje, jo videoklipe. Edhe pata një kontakt, kjo është një këngëtare vërtet shumë e madhe, maqedonse, ka përfaqësuar dhe Eurovisionin 2 herë. Edhe ajo paga shumë e kuptoi se çfarë doja unë në atë moment dhe u realizua vërtet një këngë ashtu siç desha unë. Mendoj që unë me këtë këngë përfaqësoj Ledinën. Ledina përfaqësohet me të njëjtën huaj. Kjo jam unë. Dhe këtë këngë vetëm pas fare pak do e ndjekim, po për momentin do të shkojmë tek ingjëlli. Më parë unë dua t'ju njoh me Dexalginon, painkiller i më i ri hedhur në treg, ardhur si rezultat të përmirësimit të molekulës që na lëson dhimbjen. Një dozë më të vogël, por për të njëjtin efekt dhe me më pak efekt anësore, sidomos në stomak, Dexalgina është kampion kundër dhimbjes. Dhe tani është momenti Xhiriolës. Xhiriola, eja. Një mbrëma e bukur si gjithmonë. Një këngë shumë të bukur sonte. Dua të të pyes, ti je nga ata personat që nuk e kthen kokën pas apo beson tek shanset e dyta? Jep një shans të dytë. Un jam një person shumë tolerant dhe me shumë durim dhe kur vjen ai limiti që mos të ketë më një të nesërme, nuk ka shanse të dyta. Mban më? Jo, nuk mban më. Të ndjej të huaj, e viti 2007, Ledina Çelo, sonte vjen nga Xhiriola Haveriku. Flet me një energji pozitive në faktin që po e harron personin që i ka shkaktuar dhimbje dhe ka dashur tashmë është i huaj për të, edhe kjo është një lloj force që tregon duke kënduar. Ledinën Çelën normalisht e kam njohur që kur kam qenë shumë e vogël, ishte një personazh, më saktë një këngëtare me shumë stil, shumë këngëtare e bukur, edhe në pamje, me një zë shumë të madh, kështu që nuk kalonte pa u vënë re si këngëtare. Është e vështirë se të lodh, se është vazhdimisht shumë e lartë si intonacion, domethënë, por mendoj se peshën më të madhe kanë të interpretime. No.
është një këngë që është emocionuese kurdo sido që e dëgjon. Shumë, shumë emocionuese. Tani dua të di për orientimin tënd në lidhje me interpretimin e Xhiliot. Unë në fakt kur e kam regjistruar këtë këngën ke Darko Dimitrov, e kam regjistruar me një dubël. Tek. Herë parë, po. Pra ka qenë e shkruar që edhe klipi i ishte plan sekuencë. Jo, vërtet. Ndoshta vetëm ndoshta në refren nga emocionet edhe mund kam jam prekur, kam qarë. Po aty ishte gjithë bukuria e kësaj këngë. Edhe sot ma përcolli shumë bukur. Unë e kam shumë xhan. Xhiliolën? Xhiliolën apo Xhiliolën? Po. Ka tani. Ka një z, ka një z potent. Ka një z potent dhe kjo është këngë shumë e vështirë, ka nota shumë akute, ka nota shumë të larta. Z i bukur, e ka të sigurt rrugën që ka zgjedhur. Me që je këtu, unë dua një moment të shkurtër, të falenderoj disa djemë që janë bas kamerave, që në nxjerrin neve në ekran të dalim bukur, dhe që punojnë, ata që janë në studio, djemë që janë bas pulteve në autobuzin e regjisë, me në krye kumandarin ton, bledarin regjisorin, djem, vajza, të gjithë të stafit të Vision Plus, faleminderit shumë për këtë eksperiencë të jashtëzakonshme, dhe për këto ditë dhe net të gjata që kemi kaluar bashkë në Këndo Këngën Time, e gjithë kjo Duart Rogjete tani është vetëm për ju. Dhe rikthejmë në lojë teknologjinë. Në Xhiliola. Do ndjeki linjën e zakonshme, apo jo? Jo, po në fundë e thashëm. Në fundë e thashëm. Xhiliola e para, një yll. E para. Xhiliola është emocionuar aq shumë. Shumë është emocionuar. Si ti ka shumë. Por edhe Ledina u knaq edhe u emocionua. Kemi diçka për të shtuar? Jo, unë jam shumë emocionuar tani. Jam e vërtet shumë emocionuar. Edhe do pushoj pak klasin për ta. Faleminderit, Xhiliola. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Tani, për para se të vazhdojmë me mbrëmjen, duhet ju them që gjithçka që ndodhë në këtë sken për cilët pa tjetër në përmjet ekranit, por në kohën e internetit, se cilin nga ne e për cilët në celularin e ti. Dhe kjo, falërrjetit më të shpejt, me cilësin dhe shpejtësin më të madhe dhe mbulimin më të gjërë të internetit të Vodafone. Kështu që unë dua të falenderoj dhe kjo dua të kitë e shkon për Vodafone Albania, jo vetëm sepse mbështet këndo këngën time, por edhe sepse këngët tona i për cjell kudo dhe për këdo. Dhe tani, kur binin ato daullet, si ishte eksperiencë Eurovizionare? Unë e di që ti e ke thënë dhe e ke stërthënë në intervista, që normalisht janë bërë me njëherë në gjakë nxehtësi sa po ka mëruar. Tani vite më pas. Eurovizioni, pa dyshim që është nga eksperiencët më të bukura, e kam thënë edhe ashtu do jetë edhe do mbetet, për çdo artist që e prek atë skenë, të magjishme, nga të gjitha këndvështrime të shikosh, do doja një ndoshta, nuk e hedh kur, ndoshta keq kuptohet, po të them që do doja të kisha një këngë tjetër. Se ti e ke me gjysmë zemre kisha. Jo se nuk e dua të këngë, as diskutohet a është një këngë e bukur, por ti e me sinqert, do doja të kisha shkuar në ndryshe. Me cilën nga të tuat këngë? Ndoshta me Gaboja dhe të dua se e ti, e thash. Ose Gaboja, Adje, Ilës, po një i të gjë. Por, ashtu ishte formatin atë moment, me i fjallin atë kohë. Ashtu ishte rryma. Ishte dhe rryma, sa hymë në Eurovision. Me njërën basa njëzë a Shainit, mos nga boj vitit dytë, apo? Po, dhe ne ishim me atë dëshirën e madhe që do të shkojmë sa më nacionalist, me një këngë shqiptare. Për atat, 2-3 persona në botë që nuk e mbajnë mëndë se si ishte performanta e Ledinës ose si ishte kjo këngë, ndjekin këtë kontributin e shkurtër fare muzikore këtë. Kjo ishte për ata 2-3 njerës në gjithë botën që mba se nuk e mbalin mëndë. Po më thoje. Ishte këngë... Jo, ato kujtimet e idhura janë këto pra që... Në momentin më të bukur që unë do përvajsoja një shtetë,
ishte nga ëndrat e mëdhaja të çdo artisti shqiptar në atë kohë, se ajo ishte rruga më e madhe. Kam ndjenjë çdo artisti në të gjithë botën, profesor, ishte në tinë e kompetencës muzikore. Eurovisioni është vërtet një promovim shumë i mirë. Por fatkeqësisht mbeta e vetme. Në që kuptim? Mbeta e vetme në... Vetme në kuptimin që e pa për krahur, fare. A. Me një fjalë nga shteti po e po njërë, që zbëhet fjalë. Unë jam, do përfaqësoja shtetin dhe duhet isha mbrojtur, duhet isha, kisha të paktën një staf, qoftë me... A tjetër që shqetësimi yti vetëm kishte të këndoje. Këndoja, dhe unë, po, sigurisht. Unë aty isha komplet e vetme, për shkak të sponsorve, të pak kënaqësive, mbeta e vetme. Me pak fjalë unë shkova vetëm me zonjën që bën make-upin, edhe me një staf shumë të vogël nga televizionin shqiptar, që them drejtë nuk i mbaj edhe shumë mirë mend emrat. Ato janë gjëra që kanë kaluar. Ishte për mua Eurovisioni prapë mi hapi rrugët dhe më mbas. Unë pata edhe tre këngë të reja të cilat unë i futa në tregun internacional, në chartsin Deutsch, German. Kjo ishte erdi nga Eurovisioni, por kjo ishte një peng që ndoshta nuk dëshuhet në karierën time personale. Por tani ndihesh pak më mirë që e the publikisht? Më mirë. Po çlirohet njeriu. Po mirë, ishte gjë e mirë që të falenderoj që më preke në këtë temë. Kënaqësia ishte. Nuk kam dashur asnjëherë ta hap, megjithatë. Kënaqësia ishte e gjitha ime. Faleminderit. Më lejo të shkoj në qendër ku është Ingjeri me Angelën. Kjo këngë duhet ta pranojmë që është një fest. Angela, unë duhet të të pyes, ka pasur ndonjë problem me këngën, ka pasur vështirësi? Këtë me këngën jo, nuk kemi pasur asë një vështirësi, sepse është një këngë shumë e famshme, shumë e bukur, edhe që vogële kam gjuar dhe merdi shumë natyrshëm që ta këndoja, po, dhe ta shijoja në maksimum. Nesër shkoj, e vitit 2004 e Ledina Çelo, son të vjen nga Angela Elmazje. Javë unë kam nesër shkoj të Ledina Çelos dhe jam shumë e lumtur për këtë fakt, pasi është një këngë shumë energjike, e bukur. Që e vogël e kam parë dhe doja të isha dhe unë ashtu si Ledina aty në skenë duke kërcyer dhe duke interpretuar. Nesër shkoj, madje ka dhe disa nota folklorike, me lodër, do me thënë të traditës shqiptare, gjë që e bën edhe më të bukur këtë këngë dhe mua më pëlqen shumë. Ledina, mendoj se është një ndër artistet më pakete plotë përsa i përket artisteve shqiptare, sepse ka interpretimin, ka zërin, ka bukurin, dhe nuk e dim, më pëlqen shumë kur Ledina është në skenë, sepse jep shpirtin në të dhe interpreton shumë bukur. Oh,
Faleminderit. Angela, bravo, bravo. Bravo, bravo, Angela. The band. Oh, sa tjetër. Vërtet edhe orkestra e mrekullueshme. Bandin e kemi. I kam ndjekur të gjitha netët. Në të gjitha capën të episodet që ka parë. Një band i mrekullueshëm, vërtet. I ka sill këto këngë. Shumë, vërtet profesionalisht shumë mirë. Shumë mirë. Janë, e di, kemi të gjitha të mira këtu, çfarë të bëjmë? Mirë, pra. Tani. Si ishte Angela? Po, Angela. Angela, po, është këngë komerciale. Edhe unë e di shumë mirë se Angela nxjerr, e kam dëgjuar dhe në këngë, në puntata të tjera, që ka kënduar dhe balada me një vokal të plot. Edhe Angela, shumë të mirë. Po, asë diskutoja që këtë do ta kapshon të fare me dhëmë këtë këngë. Të bëftë të mirë me të bëftë, shërë të dhëmë. Faleminderit shumë. Më ndishë protokollin të lutem dhe rendita Angelën. E griu këtë këngën. E grive. Unë kam ngelit qik me ato... Skandal, e para, shumë mirë e para, ha, se unë nga trova. E para mu, normal. Sot jam gjithë parët, për mua jam gjithë parët. Unë ndihem shumë e lumtur dhe ishte shumë kënaqësi e madhe që t'isha para Ledinë sot. Faleminderit. Unë jam shumë e lumtur. Faleminderit. Ne do të rikthehemi përsëri pas pak. Në pjesën e fundit të programit do të kuptojmë se kush është ai ngatërin që e ka emocionuar më shumë Ledinën sonte. Do të kuptojmë renditjen finale. Dhe një moment për të falenderuar sponsorat që bëjnë të mundur spektaklin ton. Faleminderit Vodafone Albania, sponsor general. Sponsor të tjerë, Dexalgina, kampion kundër dhimbjes. Kurum International, ata që besuan të ardhmes së Shqipërisë. Ndjekim pak publicitet dhe mos u largoni. Këndo këngën time.